Sezoni turistik është në Prag. Turistët dhe pushuesit vendazet uaj tashmë kanë nisur ta vizitojnë Vlorën e kryesisht gjatë fundjavave. Por infrastruktura e një prej rrugëve kryesore të qytetit që lidh Vlorën me Bregdetin vjen të mbetet një gangren më vete. Bëhet fjalë për unazën e madhe të qytetit, e ndërsa rruga, edhe pse ishte një investim i ri viteve të fundit, u hap e u shkatrua përsëri për të shtrirë rrjetin e ri të ujësjellësit. Por firma e la rrugën të hapur e me gropa në të gjithë gjatësinë e saj. Në shumë pjesë të këtij segmenti rrugor, shqetësim mbeten pikërisht gropat gjigande e rruga e shkatruar që po amortizon dhe sjell defekte edhe për shumë automjete. Banorët e zonës, si dhe bizneset që ushtrojnë aktivitet në këtë rrugë, kërkojnë nga Bashkia e Vlorës të riparojë pjesët e dëmtuara në rrugën e unazës së qytetit, pasi prej kohësh kjo rrugë është kthyer në një gangren për ta. Gropat gjithnjë më shumë prezent, po shqetësojnë drejtuesit automjeteve, ndërsa vetë banorët e zonës dhe bizneset mbeten çdo ditë në dyert e servisit për të riparuar automjetet e tyre. Gjatë sezonit turistik dhe verës, kjo rrugë është shumë e frekuentuar, ashtu si kundër edhe aktualisht, e rruga unazës ka fluks lëvizje në çdo ditë dhe stin të vitit. Ndaj edhe Bashkia e Vlorës duhet të nisë në mënyrë urgjente rehabilitimin e pjesëve të dëmtuara të këtij segmenti të unazës, pasi çdo ditë në këtë segment po shkatrohen automjetet e po krijohet kaos në trafik. U bën një kohë relativisht e gjatë që kjo rrugë gjendet në këtë situatë problematike. Sezoni turistik u çel tashmë zyrtarisht në Vlorë, por rruga unazës vjen të mbetet në një situatë të vështirë të infrastrukturës. Gropa gjigande përshëndesin çdo fundjavë pushuesit, duke i lënë ata në një imazh jo të mirë për sezonin e turizmit që presin.